Jeni shumë për nësit në aktuin një video, trollet, komedia, gaming, tv, edhe qysh pësheni jenë aty me modën e re, me skinzat e ri. Qysh pësheni shumë ki kina bo 5 skinzat e ri, qëta është nuk është keq, edhe 4 qonta, 2 kse, edhe për në kse ne shumë, këtu e kina që një 30 e din që në ka ku mi kina 1200 vbox që i kur del, Battle Pass i kote qëta është 7 det. Kina me modër, ta këshu me farë skinzat e ri kanë nërë. E për që ti dhe, edhe që pësheni në të furi me këta të farë game chated. Hello my friend. Te Roni Lindi. No, Lindi Roni. Ha. You better cast the wood chip. Roni Lindi, good, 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 your motherfucker. Shot nesta pak I shoj se anglisht si morëm ashtu ashtu kështu. Po, skuadra. Raga. Jump in Saldus. Raga. Motherfucker, jump in the serviceman. Vale. Jumbo vai agora ver. Parlate! Your baby, your motherfucker. Da, raga, parlate, parlate. Oh, your mom is ceba pure penalti. Eating ceboba penalti. Ai, deixa eu. Raga, parlate! Isso que é trifabricat. What you say, what you say? Volete parlare, vabbè. Say you ceboba tenazi. Ceboba tenazi. Dinner. Dinner. What? Oh. Pas ka hetë që kjojnë grote. E baj gore shukë, baj. Oh, dinner. Oh, dinner, dinner. Anë dinner, anë, më së më shumë të falë. Qa është, bëllë mirë I kama bandë. Qar... Ua, Linar, falë në nëbë! A, mikrofoni së ka të ban mira? A, ka të ban mikrofoni? Ua, Linar! Ua, Linar, qërë? Ua, shma, a qëra është mikrofoni, ka pak? O linaro, linaro, a, për di që së të të vodë është ka mikrofoni? A, s'kore në që. O linaro, së jam, ja ka më dhjithë për banë mikrofoni jëtë pimp. Së në shumë. Tu ka prishë është në punë, allo. Ajde, më në shpejtë e rogës. Linar? Një pishë të shukë se... Linar? Linar? A, pëm nin? Po? Po? O më saluj, më smaluaj, mirke! O mirke, për mirke. Mirke, o bro, mirke. Linar. E, ta shë rritë, bro. Së një shë rritë. A me dyre njerë për partë, ta shumë e bon. Ka bojë, bro. Kokain. Apënin? Apënin? Po, mirë më saluaj, më smaluaj. Okej, okej. Sha jekëm. Po, mirë, be, o, mirë, më smaluaj. E dëbo? O, po, s'ka po ishë mikrofonin. O, bro, më ka thujnë, rronjë. Ma ka thy
Mend, a ki të shme që se rrë unim ka thonë që s'ko? S'kam, po na është e qelin telefonin e ri. Pa? Na është e qelin telefonin e ri. Aha, që shme telefonin? A fune e ki? iPhone 6S. 6S? 6S. Në kështë të në shumë. Në trafë. Bam. Që shinin murit dhe? Dhe janë nuk ka. Tëre, a di që më kanë duhet, pasan jam apër me të murit. Hajde lu, hajde lu. Qësh? Dhe janë të ure. Hajde be, del, del, del. Oj. Ose jam ka të një tash mirë. Fal. E në shumë trafën këtë një. E farë telefon e kite e njërë? E një që të më njëherë, pa. Po. Njërë farë telefon e kite? Pa shumë. A telefon s'ka më përë. E, a të vedel së 85 vetë del? Jo, jo, vësë të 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 një kanë vetë da, e s'ka një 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 Apo dhe e bëveru? Në-në. Ajtë, ajtë, më të ajtë. Ajtë, zhë, u dyka për që i vëdea, pa në lajtë, u zhë e pëshirë, komentë dhe shirë të në rëzë. Vështë pak po dalë dhe po i vej patë, ka përmimë.